Në Muzeun e Kosovës sot hapet një ekspozit, Muzeum Illyricum. Është emri, titulli i kësaj ekspozite që hapet e që do të ekspozojë libra, pulla, banknota që nga mesjeta deri në vitet e 30-ta të shekullit të kaluar. E gjitha po bëhet në 550 vjetorin e vdekjes heroit tonë kombëtar, Gjergj Kastriotit Skënderbeut, një përkujtim cili po bëhet në ditë caktuara, pikërisht i shpallur si vit i Skënderbeut nga qeveria Kosovës dhe ajo e Shqipërisë. Për ditur më tepër për ekspozitën e sotme që hapet në Muzeun e Kosovës, është në linjë të drejtë për drejtë kolegu Abas Krasniqi, i cili do të ketë mundësi të zhvillojë një bisedë, po besoj me drejtorin e Muzeut të Kosovës, zotin Skënder Boshtraka, por detajet patjetër që ka mundësi të na i përditësojë Abasi. Përshëndetje Lorik, po aktualisht jemi në lapidariumin e Muzeut Kombëtar të Kosovës, ku jemi në hapje të ekspozitës komemorative e cila shënohet në vazhdim të aktiviteteve të shumta në vendin tonë në shënim të 550 vjetorit të vdekjes së heroit tonë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Por për më shumë hollësi, siç e thatë edhe ju, këtu e kemi drejtorin e këtij institucioni, zotrin Skënder Boshtraka. Zotri Boshtraka, mirë se ju gjetëm. Mirë se erdhet dhe është kënaqësi e veçantë që t'japim një informacion fillestar për këtë ekspozitë veçantë në 550 vjetorin e vdekjes heroit ton kombëtar, ashtu siç e thatë, dhe të presim që sonte dhe ditët në vijim një numër i madh i vizitorëve të ketë rastin që në lapidariumin e Muzeut Kosovës të shë disa eksponate të veçanta, të ralla dhe jo shumë shpesh të ekspozume, të cilat përfaqësojnë diçka për jetën dhe veprën e herojt tonë. Zotri Boshtraka, kjo është një ekspozitë cilën e keni organizuar në bashkëpunim me Nismën Muzeum Illyricum nga Zvicra. Si e erdhi deri te ky bashkëpunim? Ne shpesh thojmë që njerëzit në diasporë janë thesari i këtij vendi, i lavdojmë shumë dhe thojmë fjalë të mëdha dhe jemi nga pak të vetëdijshëm që është një potencial i cili mundet shumë me i dhon vendit. Dhe kësaj radhe, Ilir Gjeladini është personazh kryesor i këti bashkëpunimi. Iliri është një koleg, mik i joni, një Prishtinas që jeton në Zvicër, shkruan libra, poezi, prozë, etjera, por nërë të tjera të është edhe një pasionant i madhi traditës, është koleksionar i cili me vitet tana grumbullon materiale, artefakte të ndryshme, posaçërisht libra që shënojnë kryesisht jetën e shqiptarve në periudha të ndryshme dhe në këtë rast është pronar pashtu i një koleksioni të librave që flasin për jetën e Skënderbeut, është pashtu pronar i disa grafikave të cilat në vendet ndryshme të Evropës ka pas rastin me i ble dhe me i bo pjesë të koleksionit vetë, pashtu ka pulla postare të cilat ka shfrytzu imazhin e Skënderbeut, ka dhe materiale të tjera të cilat kësaj radhe edhe për hir të transportit e të procedurave jo shumë të lehta për të kalu prej një vendi në një vend eksponatet me vlerë, ky koleksion kësaj radhe prezentohet në mënyrë simbolike dhe të limitume dhe shpresoj fort që nisma jonë përbashkët që quhet Muzeum Illyricum një dit do tjetë shtëpi e madhe e këti koleksioni dhe shumë koleksioneve tjera që mbahen në për familje të ndryshme nga shqiptar dhe të huaj dhe po shpresoj fort që një dit dhe pse jo
sonte jetë një dit ose një ugur mirë I kësaj rrugë që Zvicra ta ketë një muze me këtë cesar dhe kur them Zvicra mendoj Evropa e cila herojin ton kombëtar e ngrit aq lart sa e qunë mbrojtës të vetin dhe po shpesoj fort që edhe historiografia shqiptare e jep kontributin e vetë jo vetëm në datat caktume në përvjetor po ta bën si shprehi ditore se cili nga fusha e vetë që të ndryqojmë këtë figur e cila është njëkosisht figur reale dhe historike është njëkosisht legjend dhe kjo historikja nuk është as pak ma e vogël si legjenda edhe pse legjenda është e madhe dhe në anën tjetër është një motiv jo vetëm I mbijetesës së shumë shqiptarve arbresh në për gjitha vendet e botës të cilët e kanë majtë shpirtin gjallë tu e a rikujtu vetës e fëmijëve të vetë që janë një patë Skënderbeut dhe ka qenë motiv po ashtu I shumë artistve, krijuesve, prej fushave të ndryshme të artit dhe në anën tjetër është edhe një figur e cila me në formë monumenti është e prezentume në shumë vende të botës menoj fort që mas paku është I prezentum në hapsinat shqiptare edhe pse se cila familje e jona ka një figur të vogël në qëfar do forme sigurisht e ka në njonën për I dhomave të veta menoj që mundemi me bo ma shumë Uroj që tjetë ashtu si që po thua në ju do të ndalësha, do të kthejësha faktikisht sërish të ekspozita e ditës e sotme pash që këtu është një kronologjie jetës dhe veprimtarisë së Gjergj Kastriotit Skënderbeut në anën tjetër janë disa gjetje mjaft interesante të Ilirit të cilat I ka bërë gjatë studimeve gjatë hulumtimeve të tij nëpër Evropë por do të ju bëja një pyetje që të doja një përgjigje të sinqertë cila prej tyre të ka lënë më së shumti impresion e para ti kthehem kësaj kronologjie është informative sepse presim një numër të madh të fëmijëve, të rive, të gjeneratave të reja dhe kjo kronologji, ky kalendari ngjarjeve është konsultu me profesor Jahja Drançollin, kështu që është një kontribut jo vetëm I Ilirit e muzeut, por është një kontribut edhe I profesor Jahja, si cili është profesionist I kësaj fushë edhe njohësi mirë I herojit tonë. Për ndryshe dy grafika mbojnë përshtypje dhe janë shumë të bukura dhe nëse më pyetni cila prej tyre është më e bukur, atëre sigurisht që e ndaj me ju. Ato dyjat janë në ballë të ekspozites. Njëra është një figurë femre shqiptare që kudh lule në shënim të përvjetorit, në një përvjetor të shënum për Skënderbeun. Tradit që ka zgjat shumë qindra vjet dhe kam droqë që kup nga dale, për ndryshe kryeve për mduket një grafik ku... Skënder të lutëm vetëm për hirtë të kamerës? Po, ku pranë varrit të Skënderbeut janë shqiptartë e besimeve të ndryshme, të krahinave të ndryshme dhe bukuria është që se cili falet në mënyrën e vetë para herojit. Unë nuk kom pa mesaj më të bukur, unë personalisht nuk mundem me undi kur ma mirë se para një pamje të tilë. Unë menoj që kjo apropos që prezenton diçka për figurën e Skënderbeut dhe admirimin që e kanë pas gjithë për ta, prezenton diçka edhe për natyren e shqiptarve, prezenton diçka për të kalumen ton dhe kisha dasht fort që kjo të jetë edhe e sotmja, edhe e sotmja edhe e ardhmja jonë.
Unë nuk mendoj që populli shqiptar mundet me pas vlerë matë madhe se këtë koegzistencë të religioneve të cilat në rastin e shqiptarit e gjojnë një fole dhe është një këmb i cili ishtë dasht ka dale me e vedisu këtë vlerë, me e promovu e pse jo me ja u dhanë edhe të tjerëve. Ka njëherë njëhem i keqë për shumë gjera, por kjo është një prej vlerave që menoj që është një prej vlerave ma sublimet njerëzimit dhe kjo vlerë është ende gjallë të shqiptartë dhe kemi këtu të prezentume nga viti 1905. Në fakt është një fotografi apo që është botuar në London News, por unë desha të falenderoj shumë për... është mirë, përdi që je po e këqyri Ilirin, kështu që Iliri mundet edhe me na thonë ma shumë, edhe si ka ardhë dheri të këto punime, edhe qka kanë përfaqësu këto, edhe në momentin kër i ka pa, edhe në momentin kër ka finansu, jo bashpak, edhe pse s'do ta pyesim për çmimet se ky nuk flet kur për to. Ndoshta nuk janë shumë të rëndësishme për deri sa i ka pasion. Ilir, besoj që pranove ftesën prej drejtorit. Faleminderit shumë, Skënder. Ja, faleminderit. Përshëndetje, të nderuar shikues, ky është Ilir Gjeladini, ai i cili ka sjellur të gjitha këto, të quaj eksponate, të gjitha këto fakte të autorëve të huaj të cilat kanë shkruar për Gjergj Kastriotin Skënderbeun dhe është fajtori kryesor që këtë ekspozitë kemi këtu në Prishtinë. Ilir, faleminderit shumë që na sjellë këto artefakte këtu në Prishtinë. Po është kënaqësi të ndaje me bashkëdhëtarët e mi këto gjëra që i takojnë historisë sonë e që të huajt i kanë pas gjertani e ne nuk i kemi ditë ekzistencën e tyre. Edhe kjo më ka bërë që për shembull të filloje të mbledh artefaktet nga gjitha shtetet e botës, e sidomos të Evropës, e sigurisht nga autor të huaj. Është një punë që e bëni vullnetarisht? Është një punë që e bëni me pasion, po. Dhe e bëni me pasion, Skënderi tha që nuk i tregoni çmimet të gjitha këtyre që i keni bler, por është një nisë me cila më la përshtypje, Muzeum Lirikum, të cilën e keni filluar së bashku me Skënderin, cila është ideja kësaj nisme? Kam shumë artefakte që kam mbledhur që 20 vite, e këto rrinë në shtëpinë time dhe i prezentojmë vetëm miqve të mi. E tani është, mendoj që është pjekur koha, është bë koha që ta formojmë muzeun tonë në Zvicër, ku, kom qef të them një shpreje, ku duke i shëru rajnë tona, degët do zhvillohen më mirë, e do forconë, kështu që për mes muzeumu i Lirikum, gjeneratët të reja që do të vinë, ta kenë bazën, ta kenë rajnën e fortë, edhe zhvillohen sa më mirë. Kjo është e para, e dyta është edhe... që Zvicranëve të atregojmë që edhe ne kemi histori, ne bujshme kemi histori të fort dhe nuk jemi ata që ndoshta mendojnë që jemë faktikisht vetëm punëtor krahu ose kështu. Uroj që ky projekt të bëhet realitet dhe të prezentoni ato që ju mendoni që dini të bëni më së miri. Do të kthehesh atë kjo ekspozitë, çka keni sjell kësaj radhe në Kosovë në shënim të 550 vjetorit të vdekjes së heroit tonë Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Kësaj radhe kam sjell disa artefakte që kanë bërë vetëm me Skënderbeun. Janë një gravur që daton nga viti 1590. Këtë e kam gjetë në Kanada. Dhe më thonë, nuk, disa muzeje ka një fotografi, po këto është një nga originalet të saj. Është një liber i shkruar në frëngjishtën e vjetër që daton nga viti 1621, me privilegjin e mbretit të asoj kohë francez, ku përshkruan jetën dhe veprën e Gjergj Kastriotit. Njështu një tjetër liber që është për Skënderbeun në viti 1874, në Milano, nga Zonkada. Pas e kanë janë gravurat që Zotri Boshtraka i shprehi aq mirë sa mund rënë qethë. Në anën tjetër është një revist amerikane e cila përshkruan, më pëlqen të them, Skënderbeu dragoi i Shqipërisë. Është e para herë që kam hasë në një titull tillë që Skënderbeu të konsiderohet me dragua, e daton në vitin 1939. E kjo është e mrekullueshme. Pastaj janë disa pula monedha. Unë do të kisha preferuar që të gjithë ata që janë të interesuar të vinë të shohin, e kanë mundësinë të shohin në lapidariumin e Muzeut Kombëtar të Kosovës, por unë do të ju pyes edhe diçka tjetër. Zotri Boshtraka i tha që ju keni shumë dokumente, shumë
artefaktet që quajmë, të cilat nuk i keni arrit me e sjellë në Kosovë. Çka tjetër keni ju? Duke fillu nga Iliria e hershme, monela si Leukas ose Dram, pasaj kohës bizantine, romake, duke fillu prej kohës të arbrit janë stolit e komanit, që janë stolit bukura që dhe sot mund të heshojnë gjdo femër të cela do t'i barte ato, veshje nga Mirdita, pasaj duke fillu edhe gravura tjera, libra tjerë për Ilirin, hartat vjetra, e kështu me radhë. Ne urojmë që të gjitha këto që i keni ta zënë vendin ku e meritojnë në një muzej, të cilën urojmë që të realizoni sa më shpejt, të shohë nëse Lëriku ka ndonjë pyetje nga studio, nëse jo, unë i ftoj që të gjitha ata që janë duke na ndjekur që të vinë në Muzeun Kombëtar të Kosovës, në lapidariumin e këtij muzeu i cili gjendet përballë objektit të Muzeut Kombëtar të Kosovës për të parë këtë ekspozitë shumë të veçantë. Abaz, natyrisht që nuk kam pyetje, por le të them se isha dëgjues i shikues i më i vëmendshëm në këtë qas, më të vërtet fjalë mrekullueshme që u than nga dy bashkëbisedueset. Shumë faleminderit, është një gjë që do ta bëj, ta vizitoj sa është akoma hapur kjo ekspozitë. Faleminderit edhe një herë. Ekspozita do të jetë hapur diku rreth një javë, por ndoshta edhe mund të zgjasë më shumë nëse interesimi i shqiptarëve është për të parë këtë ekspozitë. Faleminderit shumë për këtë linjë të drejtë për drejtë.